përshëndetje të dashur fëmi. Ja ku takuam për sëri së bashku për të mësuar diçka të re nga lënda e matematikës. Ne sot do të mësojmë për grumbullimin dhe paraqitjen e të dhënave. Një dit, Andi vendosi t'i numëroj disa lodra që kishte pranë vetës. Ai, në atë grumbull të lodrave, kishte vetura, anije, trena dhe aeroplan. Kështu, filloi t'i numëroj nga dalë. Por, për ta pasur më të lehtë numërimin, Andi vizatoi një tabel të cilën e ndau në aq kolona sa kishte lloje të lodrave. Në kolonën e parë, vendosi të shënoj numrin e veturave lodër që kishte. Në kolonën e dytë, numrin e trenave, pastaj në kolonën e tretë, numrin e anijeve, dhe në kolonën e fundit, numrin e aeroplanove. Andi filloi numërimin, dhe për çdo vetur që numëronte, shënonte një viz në tabel. Pasi që numëroi të gjitha veturat, filloi me trenat. Pastaj me anijet dhe në fund me aeroplanët. Andi filloi t'i numëroi vizat që kishte shënuar në tabel. Dhe erdhi në përfundim që kishte 6 vetura, 3 trena, 2 anije dhe 5 aeroplan. Këtë tabel ne e quajmë tabele të dhënave. Dhe tani do mundohemi që këto të dhëna t'i vendosim në diagram. Për çdo lodër që kemi, ne duhet të ngjyrosim një fushë në diagramin që po e shohim anash. Nga tabela e të dhënave, shohim që kemi 6 vetura. Në diagram, gjejmë kolonën e duhur, ku kemi të paraqitur veturën, dhe i ngjyrosim 6 fusha, sepse thamë që për një lodër duhet të ngjyroset një fush në diagram. Shikojmë prap tabelën dhe kemi 3 trena. Ngjyrosim 3 fusha në diagram. Shohim prap tabelën dhe kemi 2 anije. Ngjyrosim 2 fusha në diagram dhe në fund ngjyrosim 5 fusha të cilat tregojnë numrin e aeroplanëve. Ky diagram quhet diagram i të dhënave. Onda është motra e vogël e Andit, e cila nga vëllai i saj kishte mësuar për tabelën dhe diagramin e të dhënave. Një ditë, ajo shkoi në kupshtin zoologjik dhe vendosi t'i numëronte kafshët e preferuara. Fillimisht, ajo vizatoi tabelën e të dhënave, ashtu si që kishte mësuar vëllai. Ajo dëshironte të dinte se sa kishte zebra, elefant, majmun, xhirofa dhe luan. Për çdo kafsh që ajo numëronte, shënonte një viz në kolonën përkatëse. Dhe shumë lehtë e gjeti që kishte 5 zebra, 3 elefant, 7 majmun, 4 xhirofa dhe 2 luan. Kështu, Onda me një herë filloi
të vendoste të dhënat nga tabela në diagramin poshtë. Meq në kopshtin zoologjik ishin 5 zebra, ajo ngjyrosi 5 fusha në diagram. Pastaj, 3 fusha ngjyrosi për të treguar që janë 3 elefant. 7 fusha për të treguar që janë 7 majmun. 4 fusha për të treguar që janë 4 gjirafa. Dhe në fund 2 fusha për të treguar që janë 2 luan. Duke shikuar diagramin e të dhënave që e plotësoi Anda, ajo shumë lehtë e kuptoi që në kopshtin zoologjik kishte më së shumti majmun, pra ishin 7 majmun, dhe më së paku kishte luan, pra ishin vetëm 2 luan. Gjyshi i andit dhe i andës kultivan dredhëza. Fëmijat e ndihmojnë gjyshin e tëre për shqitjen e dredhëzave. Me që andi dhe anda tashmë kishin mësuar për grumbullimin dhe paraqitjen e të dhënave, ata vendosën që duke pyetur gjyshin e tëre se sa kilogram dredhëza ka shitur për çdo ditë të javës, të gjenin se cilën ditë të javës kishte pasur më së shumti shitje të dredhëzave. Pasi që gjyshi u tregoi fëmijëve se nga sa kilogram dredhëza ka shitur gjatë javës, fëmijët me njëherë vizatuan tabelën e të dhënave në të cilën shënuan ditët e javës dhe të dhënat që u tregoi gjyshi. Ata filluan që të dhënat të vendosnin nga tabela në diagram. Ditën e hënë kishin shitur 5 kg dredhëza. Kështu, fëmijët ngjyrosën 5 fusha në kolonën përkatëse të ditës së hënë. Ditën e martë kishin shitur 7 kg dredhëza. Kështu, ngjyrosën 7 fusha në diagram. Ditën e mërkur kishin shitur 3 kg dredhëza dhe ngjyrosën 3 fusha. Ditën e enjt kishin shitur 4 kg dredhëza dhe ngjyrosën 4 fusha në diagram. Për ditën e premt, tabela tregonte që kishin shitur 9 kg dredhëza. Kështu, fëmijët ngjyrosën 9 fusha në diagram. Ditën e shtunë kishin shitur 6 kg dredhëza dhe ngjyrosën 6 fusha në diagram. Dhe ditën e diel, ngjyrosën 8 fusha në diagram, me që tabela tregonte që kishin shitur 8 kg. Kështu, fëmijët punuan diagramin e të dhënave, nga i cili kuptuan që ditën e premt kishte pasur më së shumti shitje të dredhëzave, pra kishin shitur gjithsej 9 kg. Ndërsa, ditën e mërkur kishte pasur më së paku shitje të dredhëzave, ku kishin shitur vetëm 3 kg dredhëza. Me që andi dhe anda pëlqenin shumë detyrat e tila, ata filluan të plotësonin tabelën e të dhënave për instrumentet muzikore të cilat po i shohim edhe ne. Ata filluan të numëronin instrumentet dhe të plotësonin tabelën e të dhënave. Fëmijët gjetën që ishin 3 piano, 6 daule, 5 violina dhe 7 fyej. Këto të dhëna
Nga tabela, filluan të vendosni në diagramin poshtë. Ata ngjyrosën tri fusha për të treguar që janë tri piano. Pastaj, 6 fusha për të treguar që janë 6 daule. Pastaj, 5 fusha për të treguar që janë 5 violina. Dhe në fund, 7 fusha për të treguar që janë 7 fyej. Nga diagrami, ata kuptuan që nga këto instrumente muzikore, mësë shumë t'i kishte fyej, pra ishin 7 fyej, dhe mësë paku kishte piano, ku ishin 3 piano. Mësuesja u tregoi nxënësve që ne mund t'i vendosim të dhënat edhe nga diagrami në tabelë. Mësuesja i pyeti nxënësit se cili nga filmat e vizatuar u pëlqen më shumë. SpongeBob, Tomi dhe Jerry, Mbreti Luan, 101 Dalmatinët, apo Pink Panteri? Nxënësit i treguan mësueses se cili ishte filmi më i pëlqyer për ta. E më pas, mësuesja vizatoi në tabelën e klasës diagramin me të dhënat që kishte marrë nga nxënësit. Diagrami dukej pikërisht sikur ky që po e shohim edhe ne tani. Detyra e nxënësve ishte që të analizojnë diagramin e të dhënave dhe të dhënat t'i vendosin në tabelën e të dhënave. Rrothët me ngjyrë të verdhë tregojnë se sa nxënës pëlqejnë filmin SpongeBob. Nëse i numrojmë rrothët e verdhë, shohim që janë 5. Andaj, në tabelën e të dhënave, shënojmë numrin 5. Për të treguar, sa fëmijë pëlqejnë filmin SpongeBob? Rrothët, me ngjyrë të kaltër, tregojnë se 6 nxënës pëlqejnë filmin Tomi dhe Jerry. E plotësojmë tabelën me këtë dhënë. Pastaj, shohim që kemi 9 rrothë për filmin Mbreti Luan. Shkruajmë numrin 9 në tabelën e të dhënave. Kemi 3 rrothë të bardhë për filmin 101 Dalmatinët. Dhe kuptojmë që 3 fëmijë pëlqejnë këtë film. Në fund, kemi 7 rrothë për filmin Pink Panther dhe shënojmë numrin 7 në tabelën e të dhënave për të treguar që 7 fëmijë pëlqejnë këtë film. Duke analizuar të dhënat, kuptojmë që numri më i madh i fëmijëve pëlqejnë filmin Mbreti Luan. Në fund të orës, mësuesja kërkoi nga nxënësit që të analizojnë disa të dhëna dhe t'i paraqesin ato në tabelë. Nxënësit vendosën që të analizojnë të dhënat rreth ditëlindjeve të tyre. Këto të dhëna, ata i shënuan në këtë mënyrë që po e shohim edhe ne tani. Filluan të analizonin dhe të plotësonin tabelën. Në muajin janar, kishin ditëlindjen 3 nxënës. Në muajin shkurt, 1 nxënës. Në muajin mars, 2 nxënës.
Në muajin prill, kishin ditëlindjen 4 nxënës. Në muajin maj, kishin ditëlindjen 3 nxënës. Në muajin qershor, 6 nxënës. Në muajin korrik dhe gusht, kishin ditëlindjen nga 1 nxënës. Në muajin shtator, nuk ishte ditëlindjen asnjë nxënës. Andaj dhe shënojmë 0 në tabelën e të dhënave. Në muajin tetor, kishin ditëlindjen 2 nxënës. Në muajin nëntor, kishte ditëlindjen vetëm 1 nxënës. Dhe në muajin dhjetor, kishin ditëlindjen 3 nxënës. Pasi plotësuan tabelën e të dhënave, nxënësit zbuluan që brenda klasës kishte më së shumti ditëlindje në muajin qershor, dhe askush nga nxënësit nuk e kishte ditëlindje në muajin shtator. Pra të dashur fëmijë, ne sot mësuam për grumbullimin dhe paraqitjen e të dhënave. Deri në takimin tonë të radhës, miru pafshim!